Më datë 24 maj 2016, policia e shtetit ka zhvilluar një operacion të përbashkët në të njëjtën hapësirë kohore me këto vende, duke identifikuar vendodhjen e këtyre shtetasve dhe arrestimin e tyre me qëllim ekstradimin në drejtim të Italisë. Operacioni i zhvilluar në të njëjtën kohë dhe në Shqipëri dhe në Itali, Spanjë dhe Gjermani, dhe specifikisht në Itali, janë goditur elementët kriminal të grupit strukturuar në qytetet e Monzës, Briancës, Bolonjës, Bolcanos, Brescias, Komos, Gjenovës, Rjetit, Torinos, Triestes, Vicenzas. Ndërkohë në vend tonë lokalizuan dhe u ekzekutuan vendimet e arrestit ndërkombëtar në qytetet Tiran, Durrës, Gramsh, Elbasan, Fier dhe Kavaj. Gjatë këtij operacioni janë arrestuar në total 31 shtetas, prej cilëve 12 në Shqipëri, 1 në Gjermani dhe 1 tjetër në Spanjë. Trafikantët subjekti i procedimit penal, siç përmendëm, janë shtetas shqiptar, maroken, tunizian dhe rumun. Në total kanë ngelur pa u kapur dhe 4 shtetas tjerë, 3 prej cilëve shqiptar dhe i maroken.